Një shqyrtimi kërkesës së demokratëve në gjykatën kushtetuese për anëtarët e gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese. Në kërkesën e tyre, një grup deputetësh të Partisë Demokratike kërkojnë interpretimin e neneve 125 dhe 136 të kushtetutës, ku sankcionohet roli i secilit institucion, presidentit dhe kuvendit për zgjidhjen e anëtarëve të këtyre gjykatave. Gjatë shqyrtimit të kërkesës nga kushtetuesja, deputeti demokrat Viktor Gumi kërkoi një program transparent seleksionimi nga presidenti i Republikës për anëtarët e gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese, duke theksuar se dekreti i presidentit për këto emërime të jetë i motivuar. Nga një analizë sistemeve dhe kritereve që përdoren për emërimin e gjykatësve të lartë dhe asaj kushtetuese, ne vlerësojmë se përgjithsisht janë tre parimet, të cilave duhet u jepet rëndësia dhe efekti duhur nëse kërkohet një gjyqësor që të posedojë besimin e një shoqërie të hapur demokratike. 1. Gjykatësit duhet të emërohen nëpërmjet një procedure transparente. Transparenca në sytë e publikut dhe të interesuarve është me një rëndësi themelore në proces, ashtu si kundër e përmendëm pak më lartë, me një impakt të madh në pavarësinë gjyqësore. 2. Gjykatësit duhet të emërohen në bazë të meritës dhe sipas kritereve të qarta dhe të njohura publikisht. Integriteti i kandidatit nuk duhet të ketë asnjë afiliacion politik që të kërcënoj, të çbalancoj ose të paragjykoj pavarësinë e tij. 3. Gjykatës duhet të zgjidhen njerëz me karakter të fortë, integritet moral të lartë dhe kurajo morale. Institucioni i presidentit nuk ka patur përfaqësues në seancën e parë ku ka nisur shqyrtimi kërkesës së demokratëve, por ka dërguar një letër ku bëhet e ditur se institucioni i presidentit ka përmbushur misionin e tij kushtetues. Pasi ka dëgjuar pretendimin e deputetit Gumi dhe përfaqësuesit të kuvendit Lulzim Lelçaj, anëtarët e gjykatës kushtetuese janë tërhequr për të marrë një vendim. Ndërkohë momentalisht një numër i konsiderueshëm i anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë janë vakant, kjo edhe për shkak se kuvendi ka rrëzuar një sër emrash të propozuar nga kreu shteti Topi.